Mi Roma dhe mirë se vini në Rësori. 30 vjetë pas 28 majit vijë në të gjash, kam kënaqësinë të kem studio një prej protagonistëve kryesor të asaj dite dramatike, do thoja unë Blendi Goçën. Mirë Roma Blendi. Faleminderit që jemi në sonin, shoqërinë e dy miqve dhe kolegëve të mi, Albatros Reqa, mirë Roma Albatros, dhe Roland Beko. Mirë Roma Beko, Bekon e kemi akoma me i këm të PD-ja, po e të rejshim nga grupi i komentatorëve. Blendi, po shikoja dhe pamet, besoj do i shikojmë tani, sigur pamet ishin shokuse, edhe atëherë janë shokuse për fat keq edhe sot kur i shikon. Demokracia shqiptare ka pasur dhe vazhdon këtë defekte të rënda, dhe ta themi edhe sot, do flasim për to pak më vonë, por sigurisht ajo ditë, ato pamet e goditjes tënde live nga këta civil të shikut besoj ishin, apo jo? Bashkë edhe civil të komisariatit një edhe më boj madhi aty ishte shoferi i shefit komisariatit një, po ata nuk janë për mua individ në kuptimin emra individësh, ajo ishte një falangë cila këta këtu ishin thjesht zgjatimi gjitha saj që ne pamë se po ndodhte kudo në atë lloj partie shtetë militantizuar gati në nivel një lloj drogimi paramilitarësh që na shikonin si një, nuk e di, si një armik i jashtëzakonshëm, nuk e di, ishte një situatë shumë surreale sepse ishte shumë afër me ndrimin e regjimit, ishte, si më thënë, një parti e cila duhet ishte shpresa gjithë shqiptarëve, ishte e papranueshme dhe në aspektin e dinjitetit personal, jo vetëm të asaj që ne përfaqësonim. Ishte, domethënë, e jetoje dhe nuk e besoje që ndodhte, dhe pavarësisht se pastaj mosha, në rastin tim paktën, mosha të bën ndonjëherë që ti jesh edhe më i papërgjegjshëm se sa zakonisht ose se sa ndoshta të tjerë që kishin më shumë gjëra për të humbur, po ka qenë me vërtet rrezik i madh, disa prej njerëzve kanë paguar me jetë, disa prej kolegëve tanë kanë paguar me trauma që nuk e kanë rikuperuar veten ende deri sot. Edhe shumë të tjerë janë me plagë, edhe unë ashtu e kam të përthar, po që e kam në kuptimin që do më shoqëroj deri në fund të jetës ajo plagë e cila vërtet është mbyllur dhe është shëruar, po që është një skar shumë i dukshëm në trupin tim. Një pyetje kam, nga ato pamje, në ato momente, ndjeve rrezik real për jetën? Në ato momente se ne kishim dhe një lloj informacioni brenda nesh, në ato momente kisha vetëm merakun e madh se nuk dija ku do shkonim. Pra ideja ishte që mirë se të merrte një furgon përvarë nga turni i mjetit që të kapte, dhe në këtë rast doli që ky mjeti që më kapi mua ishte gjithsesi mjet me fat, se shkon në komisariatin 1, ku gjithsesi kishte popull, kishte protestues, kishte, më ka bërë shumë përshtypje sa shumë gra kishte në qelitë e komisariatit, edhe ku si në kohën e, nuk e di domethënë, e gladiatorëve, shefi komisariatit bëri një mundje dhe grusht në oborin e komisariatit me Ridvan Peshkëpin në sytë të arrestuarve dhe atyre që merreshin pyetje dhe atyre që mbaheshin në përqelit, cilët nga dritaret, nga aq sa mund shikonin se si rrihej një deputet, sa ishte deputet atëherë, në oborin e komisariatit, sepse kisha ardhur të kërkonte informacion për ne. Ndërkohë që kjo shfaqet tani ne po qeshim, po ishte vërtet, nuk e di, ka qenë një tragjikomedi sepse ishte dhe pabesueshme, vazhdoj ta them, po ishte dhe përtej çdo imagjinate dhe njëkohësisht ishte shumë e frikshme. Dhe për mua ishte fat që përfundova gjithsesi atje, sepse gjithsesi ishim, u numruam, u ndoqëm, u pam nga njerëzit, kishte të huaj, kishte vëzhgues, kishte njerëz cilët na shoqëruan deri në komisariat, ndërsa të tjerë përfunduan në Lezhë, përfunduan në drejtorinë e policisë Tiranë, ku fati mund të ishte shumë herë më i keq. Edhe pam çfarë ndodhi me Benin e me të tjerë, ata nuk kursenin me asnjërin atë periudhë, megjithatë prap, si më thënë, një gjë na bëri që të kishim një kurajo të një dimensioni tjetër, që gjithsesi në shesh ishe i fotografuar dhe ishe pak më i evidentuar, ishte shumë herë më e frikshme në ato kushte kur nuk ishe i shëkueshëm, kur nuk ishe në kontrollin e të njohurve tu, cilët do dinin cilat targ të mori, kush ishin njerëzit që të rahan, kush goditi, cilët rrëmbyen, sepse ka ndodhur edhe raste të tjera më të frikshme në ato ditë. Dhe ka qenë natyrisht që kuptohet që nuk diskutohet që s'ka asnjë dyshim që është lozur dhe me jetën, po për fat... Jo, e di pse ta bëja të pyetje, se pastaj do të pyes ta shtri me të ftuarit e tjerë.
fakti që e di pse më bën përshtypjet e sot për shembull në retorikën që përdor Berisha, në mënyrën se si ai i drejtohet kundërshtarit politik. Ne për shembull kritikojmë Ramzin, por Rama pse nuk i përgjigjet në një mënyrë Berishës. Sepse Rama dhe le të themi fryma e qendrës majt liberale në Shqipëri, pavarësisht se ka një trashëgimi në thojza gjenetike nga partia e vjetër e Enver Hoxhës, nuk e ka transferuar këtë, nuk e ka mbajtur. Pra, le të themi, ti po shikoj edhe sot për shembull, sherri Luciano Boçi me Arbi Maznikun, që sherr portfolio do flas ti dhe kërcënimi i egër, unë të ngrej mikrofonin, i thot Luciano Boçi, por jo vetëm mikrofonin. Pra le të themi, mënyra se si dy palët e shohin njëra tjetrën, Partia Socialiste e shikon si kundërshtar, kurse këta që pretendojnë që përfaqësojnë Partinë Demokratike, nuk i shohin si kundërshtar, i shohin si armiq, cilët ndoshta një moment caktuar e duhen të eliminuar. Dhe këtë sindrom, besoj më fort e keni provuar ju në majt në të gjashës, ne ndoshta çik më pak në 21 janar 2011, po kjo tregon dhe friksionin e madh që është në shoqëri midis si shohin njerëzit dy forcat politike. Edhe unë kam kohë që e mendoj, më falni se mos e fola më gjatë, po kam kohë që e mendoj këtë gjë dhe gjithmonë më shumë më nxjerr mendimit tek ajo që këtu nuk kemi të bëjmë thjesht me dy forca, ku di unë, këtej të majtë dhe andej djathtë.